Artikat lemat bukrën kar, me fuqin e kësaj zëmre do të këndoj. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ja ku takuam sërish në rubrikën tonë Kombi Ynë. Sot do të flasim për një temë mjaft interesante. E para jo me këndvështrimin e gjutarit më të madh shqiptar Eqerem Çabej. Pse bota në quen Albanez, Albanian dhe vëndin tonë në quen Albania dhe cila është origina e vërtet e emrit Shqipëri e Shqiptar? Shqiptarët janë nga më të paktit popujt të Evropës, si mund të themi dhe të kontinenteve të tjera, të cilët ekzistojnë me dy emra nacional, njëri me përdorim të brëndshëm, do me thënë emri me cilin emërtojnë popullin e vetë, e tjetëri në cilin një nga bota e jashme. Shqiptari i thot vetës Shqiptar, vëndit të vetë Shqipëri, Shqipni, por popullin njët në botë si kundësën djetë lashtësisht si Albani, Albaneze dhe vëndit ti si Albani, Albania, ky e mërtimi dyfisht. Ka arsyet e veta, a i ka lidhje me disa rrethanat karakterit etnografik të cilat janë specifike për Shqipërin për të kaluar një historike të saj. Duke u nisur nga faktet, vjetë të redhë pikë së pari se vërtet në Shqipëri, vetë si emër nacional i popullit zotron, sot gjithkund fjala shqiptar, si emër i vëndit Shqipëri, Shqipni, por që në anën tjetër në kolonit shqiptare që gjinde në Italië në Greqi, ky emër nuk njihet. Shqiptarët e Italisë jugore, Sicilis, pasarës të shpëngullur nga Shqipëria kryesisht gjatë luftarëve të para me Turqit në flamurin e Gjergj Kastrioti Skënderbeut në shekullin e 15 e 16, e quajnë popullin e tyre, adheun e tyre të vjetër, Arbëri dhe popullin Arbëresh. Dhe këtë adhe e quajnë Arbër, pra Arbëri, Arbëni, këto emra përdoren gjersisht edhe në sot pasarësit e shqiptarëve që shpënguan pak më parë në shekullin e 14-15 në Greqi, të cilat dhe ata nuk kanë një përdorim të emrit që zotëron sot në Shqipëri, Shqiptar. Dhe ata përdorin rregullisht emrin Arbëresh, apo si që thonë Arvanos. Për Shqiptarët dhe Arbërishtë për gjuhën Shqipe, Arbërishtë në Shqipë në gjuhën Shqipe. Pra këtu kemi të dhëna që tregojnë qartë se emri sotëm Shqiptar, Shqipëri, Shqipni, Shqipni, që në kohën e Skënderbeut, ende nuk ishte dalë, ose të paktën nuk ishte përgjysuar si emër i popullit shqiptar. E ky gjithsesi është më i ri se sa emri i parë Arbër apo Arbënor. Që do thotë se emri i vjetër nacional i vendit dhe popullit ton ka qenë Arbën, Arbër, Arbëresh, Arbëresh. Me që ky emër sikundër njihet në vështrim të parë është identik me Albania, Albaneze që u përmendën më sipër, nga gjithë këto rezulton që shqiptarët në mesjet e kanë quajtur veten e tyre ashtu si që quen edhe sot popujt e tjerë. Kjo pamje etnografike gjen vërtetimin e plot të saj në anë të disa të dhënave të vjetra e disa më të reja prej Shqipërisë, në anën tjetër të dëshmive të gjuve të popujve fqinj me shqiptare, në anën tjetër në emrat e Shqipërisë të shqiptarëve në burimet e ndryshme europianet me sjetë. Sikundër është vënë re që nga gjysma e shekullit kaluar emri i vjetër i vendit, përveç se në kolonitë shqiptare që sapo i përmendën, është ruar edhe në Shqipëri, një tre fushore pjesës perëndimore të Shqipërisë së mesme, ku merr pjesë që nga Kurbini gjerë poshtë llajet e Durrësit e Tiranës, pra fusha midis lumenjve Mat dhe Erzen quhet edhe sot Arben. Dhe një mal e Arben përdoret atje për male e fusha nga Katund në perëndim të liçenit të Shkodës mban pikërisht emrin Arbënesh. Arbënesh quhet edhe ishulli gjyqësor shqiptar i gjendur afër qytetit të Zarës në Dalmaci, themeluar në gjysmën e parë të shekullit 18 për shpërngulur nga anët e Katundit në fjalë. Arban është një katund tjetër afër Tiranës. Nga ana tjetër në pjesën jugore të vendit, Arbër e Arbëri quhet në krahina të ndryshme të treves malore të Laborisë, midis qyteteve të Vlorës dhe Gjirokastrës dhe Delvinës, dhe Arbëresh, Arbërore quhen banorët e tyre. Në vistat e tjera të Shqipërisë, po ky emër me trajta të ndryshme, Arbën, Arbër, Arbënesh, Arbëresh, Arbënuar, Arbënor, përdoret në popull me kuptimin etnik për të shënuar shqiptarin në dallim nga Arumunia apo nga antari tjetër i popullsisë ballkanike, greku apo slavi. Sikundër se shihet, emri i lashtë në rrjet të kohës është një emër që u mbulua nga emri i ri shqiptar, Shqipëri, por që çka ka mbijetuar deri në sot në krahina të ndryshme të vendit tregon që ka një origjinë
të Përbashkët, që ai përmes përdorimit me përmasa nacionale ka mbuluar mbar territorin gjysor të Shqipës, këtë vërtetojnë ndër të tjera dhe vargjet popullore, siç thotë Dani Zojna, zonjat arbëreshe, anëve të Kosovës, me anë tjetër burimet historike të vendit plotësojnë këtë pamje edhe për të kaluar në monumentet letrare të Shqipës së vjetër, të cilat rrjedhin nga shekulli i 16 dhe 17, vendi del rregullisht me emrin Arbën, populli arbënesh, arbënuar dhe gjua e tij arbënisht. Në këto të dhëna të brendshme, në lidhje me emrin nacional të Shqipërisë e të popullit të saj, pajtohen burimet e jashtme dëshmia e gjuhëve të popujve të tjerë nga dishullit ballkanik. Nga ajo çka vërehet, prania e këtij emri, i cili në rrymë të kohëve rrezatoi prej Shqipërie tek ata popujt, në serbokroatisht popullore shqiptare quhet Arbanas, në dokumentet mesjetare të saj kohe quhet Arbanasin. Arbanau quhet edhe në bullgarishtën popullore, Arbanas në rumanishtën e vjetër dhe tek arumunët e Shqipërisë të Maqedonisë Arbines, Arbinesi. Të gjitha reflekset të Shqipes arbënesh e të variantëve të saj e madje në turqisht edhe Arnaut. Duke u ngjitur në burimet historike të njësjetës, në dokumentet e shkruar latinisht të vendeve perëndimore të kohës para dinastisë së Anjouve, të cilët patën marrëdhënie politike në disa treva të Shqipërisë, shqiptarët quhen Arbanenses e më vonë Albanenses dhe vendi i tyre Albania, ashtu si dhe sot. Duke shikuar këto dëshmi të brendshme dhe të jashtme në një vështrim përmbledhës, rezulton se emri nacional i hershëm i popullit shqiptar i vendit të tij është Arbën dhe Arbër me variacionet e tij dhe ky ka mbizotëruar në Shqipëri gjerë në shekujt e parë të sundimit Osman. Ky emër në rrënjët e tij ndërkaq i ka që në kohën antike, sikundër diet astronomi gjeografik Claude Ptolemeu i Aleksandrisë së Egjiptit në shekullin e 2 të erës së re në hartën e tij botërore shënon emrin e fisit Albanoi në qytetin Albanopolis në një treg të Shqipërisë së Mesme afërsisht mes Durrësit dhe Dibrës të sotme në lindje të Lezhës. Prej këtij emri rregullisht e fjala Arbën, Arbër, i Shqipes, një dëshmi ndër të tjera që shqiptarët janë vendas autoktonëve ndanimet e sotme që aty ka një vazhdimësi të kontinuitetit të gjuhës të paktën që prej antikitetit. Nga Arbën, siç u tha, ka dalë një analizë e fundit edhe emri Shqipërisë i shqiptarëve e popujve të Gadishut Ballkanike të tjerëve pjesë të Evropës. Historikisht ky emër, mi dëshminë e përbashkët të Ptolemeut, të burimeve mesjetare të vendeve të ndryshme dhe të përmbajtjes së sotme popullore në Shqipëri, në krye të erës pas së gjithë gjasave i ka përkitur një treve e një popullsie të Shqipërisë së Mesme. Ai u përgjysua pastaj si një emër nacional në mbar vendin në kohën para Skënderbeut. Për sa i përket emrit shqiptar, Shqipëri, Shqipni, Shqipni, ky si emër populli e vendi rezulton nga sa ushtjellua më sipër zuri vend gjatë kohës së sundimit turk pas shpërnguljes shqiptare në Greqi në Itali. Përhapja këtij emri si emër nacional dhe zhdukja e emrit të vjetër si i tillë ka lidhje dhe ka gjasa me lëvizjet etnike sociale të popullit gjatë mesjetës dhe kohës së parë turke dhe me shtaktime të brendshme me formime fise shtërëja në ato periudha historike me shtysat konkrete për një zëvendësim të tillë nuk mund të ndiqen konkretisht. Vetëm një gjë mund të thuhet me gjasa më të madhe që fjala Shqip në krye të herës ka qenë emri i gjuhës, gjua Shqip, gjua Shqype. Dhe ky si i tillë ka qenë mbase në përdorim të moçëm, mbase paralel me emrin Arbër dhe Arbër si emër edhe i kombit, një emër etnik, dhe pasaj do tjetë shtrirë në fushën e përdorimit duke përfshirë dhe popullin dhe vendin. Shihet për aq shumë se si më i vjetër shkrimtar shqiptar që njihet John Buzuku i vitit 1555 krahas ndë Arbënit në Shqipëri ka dhe fjalën Shqip në gjuhën Shqipe. Po ashtu dhe Pjetër Budi në 1621 Shqip të na thot Pjetër Bogdani në 1683 një gramatik latin e Shqip. Përdorimi etnik i këti jemi, rreth vitit 1700 është zënë rënj në trojet shqiptare, sepse në vendimet e koncilit provincial të vitit 1706 krahas Arbëni, Shqipëria dhe Arbëneshi shqiptari del dhe gjua e shqiptarve. Mendimi që emri shqiptar të ketë ekzistuar në Shqipërinë veriore, që në shekullin e 14 dhe tjetë identik me emrin familjar Skivi Pudar, Skepudar, Shkapudar, Shkapudër të një banorit të qytetit të Drishit afër Shkodës që përmendet rreth viteve 1368-1402 në arkivat e Raguzës, mbetet një hipotezë që
meriton të gjurmohet më tej, por vështirëse shqyrtohet edhe intësohet. Në lidhje më së fundi me burimin e dy emrave Arbën dhe Shqip, do të ketë parasysh se shumë emrat popojve të vjetër e të rinj që njëhen nga historia mbeten me domethënie me një burim të paditur. Një kusht paraprak i domosdoshëm në këtë fushë kërkimesh është konstatimi i formës së hershme të emrit përkatës. Në lidhje me këtë, për emrin e vjetër nacional të shqiptarëve mund thuhet me siguri që të dy format e tij, Arb dhe Albe, para është forma e Mirfield, si kundër Del dhe nga dëshmit vëndase së bashku me dëshmit popullore balkanike që uzun në gojë, pra sërbishtja Arbanasi, prandaj kërkimi i rënjes Alb në kuptimin e pretenduar mal, për shembull krahasimi me emrat topik Alba të italisë të vendeve të tjera me emrin e Alpeve të tjera nuk ka ndonjë bazë të liqme solide, duke u nisur për kundrasi nga forma Arb dhe nga kuptimi fjalës fush, rathin, në rafshin e cila ruhet në mal e në arbën të përmendur më lartë, mund të ofrojmë këtë emër me latinishten arvum, ar, tokë e punuar fusht, në greqishten e vjetër aurora, ar, tokë buke, në fjalën kelte të irlandishtes, së mes me arbor, shumës, arbana, dritë, në emrin e arbenit, mund të ketë një lidhje dhe të moçme dhe emri ishullit arb të Dalmacis. Prandaj i takon emrit shqip, e por sa i takon pra emrit shqip dhe shqiptar, shqipni, shqipni, prej nga kadal dhe folja shqiproj dhe shqipëlloj, shpjegoj, sqaroj e gjuhës popullore, ky mbetet një gurë dyshim se dikush përpiqet ta shpjegoj këtë nga fjala spjegoj që vjen nga latinishte. Mendimet që të ke ardhur e nga emri i shqipes, i shqiponjes, duket se ka pasur për shqiptarët për emrin të tyre, për simbolin e këtij shpendi në periudhën e Skënderbeut në flamurin ton kombëtar, duke e vënë atë me anë të emërtimit dhe me fjalët e Plutarkut që Piroja pas fitores që kori me Makedonët u kremtua me epitetin Shqiponja, nuk duhet se i reziston kritikës, është më tepër një krijim poetik dhe dashamirës, por të nisemi nga tratat e këtyre emrave. Në të vërtet, tek autorët e vjetër shqiptar, fjala Shqip shkruar në këtë trajt, dallohet dukshëm nga emri i shpendit që shkruhet tek ata rregullisht Shqype, një gjë që tregon se kemi të bëjmë me dy fjalë të ndryshme, pra Shqip dhe Shqyp. Pra, jo më bindse paraqitet dhe afrimi me fjalën Qipi, mullar Bari, në para ndryshime, pa prezupozim në një kuptim të hershëm grumbull popull. Të dyshim të mbeten dhe interpretimit e tjera të këti emri, si banor shkrepash, malesh, si pushkatar, apo pre greqishte sëre, si skipeto, pushk, kjo pre italiste shkopeto, një fjalë që dëshmon për greqishten që pari në shekullin e 14 dhe në 16, është i pabesushëm dhe mbetet një shpjegim jo i vërtet për fjalën Shqip, që mund këtë rrjedhur edhe nga latinishtja e Scipio. Fjala latine nuk do të thotë kuptoj, si që kanë thënë, marrë vesh në njërën anë, përjashtoj, pranoj kështu, duke përfunduar puna e burimit të vërtet të fjalës Shqip, mbetet një çështje e hapur dhe për gjuhësinë dhe për studimet të mëtejshme për të kuptuar edhe origjinën e fjalës, por dhe bashkëlidhjen e kësaj fjale me fjalën tjetër arbër që ka të bëjë me origjinën e shqiptare. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, në emisionin ton Shqip, sot dha pikërisht sqarimin e kuptimit të Mirfield të emrit të kombit ton dhe të gjuhës sonë. Miru të akofshim e misionët të tjerë. Arti ka të vema të bukrë në karë, me fuqin e kësaj zëmë redot këndonë.